Mirëdita të gjithëve, unë jam Kostana Morava, kjo është ABC News, do t'jemi bashkë minutat në vijim për të mësuar zhvillimet kryesore të deritanishme. Policia Elbasanit ka arrestuar dy persona në lidhje me atentatin e dështuar. Dyshohet se mjeti, brenda të cilit janë gjetur armë, u përket arrestuarve. Në zonën ku ishte parkuar makina luksoze, jetojnë ta afërmit e Riona Libeajt, i cili është i arrestuar për vrasje. Dy persona janë arrestuar nga policia pasi dyshohet për përfshirje në atentatin e planifikuar në Elbasan. Ata janë Arben Spahiu dhe Arsen Preçi. Mësohet se Spahiu dhe Preçi janë arrestuar pas dyshimeve, se mjeti sekuestruar i përket këtyre shtetasve. Personat e dyshuar fshihen në automjetin në të cilin lëviznin, armët e zjarrit, bidonat me benzinë dhe mjetet të tjera, me të cilat do të kryenin krimin. Gjithashtu, në një kosh mbeturinash, policia e gjeti dhe sekuestroi një çantë, brenda së cilës kishte një armë zjarri pistolet. Hetuesit kanë dyshime se kanë qenë dy persona të kontaktuar për të kryer atentatin, të cilët dyshohet se janë vrasës me pagesë. Pasi të eliminonin objektivin, ata do të digjnin mjetin për të humbur gjurmët. Gjetë kontrollin në automjet, u gjetën tre armë të llojit Kalashnikov, një pistolet, 10 fishek, si dhe dy bidona me lënd djekse. Ato u gjetën në sedilin e pasme të mjetit luksoz. Për të bërë të mundur identifikimin e personave që kishin planifikuar atentatin, grupi hetimor po bën kryer në kamerave të sigurisë në zonën ku u gjetë makina e parkuar. Në këtë zonë jetojnë të afërmit e të arrestuarit, Erjon Alibejt, i cili akuzohet për vrasjen e Emiliano Ramazanit dhe Regis Runajt. Ai u arrestua në Elbasan në shtator të vitit 2020, pas këtyre dy ngjarjeve kriminale. Vëlla i tij, Endrit Alibej, beti i vrarë së bashku me dy persona të tjerë, në atë që njihet si masakra e Bërdasheshit në dhjetor të 2018-s. Në këtë atentat mbetën të vrarë gjithashtu kushëriri Alibejt, Arben Dylgjeri dhe shtetasi turk Erdal Durunaj. Ish zyrtarja Alda Klosi do të vijoj të qëndroj në Burg, shtu gjukata apelit ka vendosur të lënë në fuqi masën e arrestit në Burg, edhe pse Klosi kishte kërkuar një mas më të butë sigurie se ajo e Burgut me arsyetimin se duhet të kujdeset për fëmijët e mitur dhe të jëmën të sëmur. Ish zyrtarja akuzohet për pastrim parash, fshehje të ardhurave dhe deklarim të rem. Alda Klosi është pronarja e banesës në të cilën sanitarja Rozeta Dobi dhe djali i saj Javier Dobi grabitën një shumë rreth 120 euro. Ndërkohë është bllokuar në Durrës një anije e cila transportonte 22.500 tonë naftë kontraband nga Rusia drejt Shqipërisë. Ania me flamur Liberian është mbajtur në vëzhgim nga autoritetet deri në bllokimin e saj. Një anije që transportonte 22.500 tonë naftë kontraband nga Rusia është bllokuar në portin e Durrësit. Policia ka bllokuar anijen me flamur Liberian, në të cilin transportoi nafta, pa dokumentacion të rregull që do të kontrabandoi në Shqipëri. Policia ka shoqëruar në komisariat 22 anëtar të ekuipazhit. Hetuesit dyshojnë se kjo ngarkesë është marrë nga vendet me embargo për naftën nga Rusia. Anija ishte nisur nga Azerbajxhani dhe pretendonte se më pas është ngarkuar me naftë në portin e Kalamatës në Greqi me anë të një anije tjetër. Mësohet se ky operacion ka rreth një javë që kishte nisur. Ky bllokim vjen pas operacioneve të njëpasnjëshme të zhvilluara muaj të fundit me qëllim goditjen e kontrabandimit të naftës që vjen nga Libia e vendet e tjera. Grupi hetimor po fion hetimet dhe identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Do të vijojmë tani të flasim pikërisht për këtë ngjarje, por unë do të lidhem drejt për së drejti me kolegun Leonida Musa nga Durrësi për të mësuar detaje të reja lidhur me këtë situatë. Përshëndetje Leonida. Përshëndetje. Ky në fakt është një rast i përsëritur, duhet thënë, nuk është era e parë që bllokohet një anije me naftë kontraband, qoftë nga Rusia apo nga destinacione të tjera drejt Shqipërisë. Çfarë ke arritur ti të mësosh për këtë rast, por edhe pse ky tashmë përsëritet kaq shpesh si ngjarje, kjo si ngjarje? Pikë së parë do ta nisim me faktin se kemi një anije të sekuestruar të bllokuar në qytetin e Durrësit, konkretisht 6 milje larg portit dretar të Durrësit, portit të hidrokarbureve në Port Romane. Kjo anije është një anije me pronar gjerman, e administruar nga Norvegjezët, e cila pretendon, kompania pretendon se ka të gjithë dokumentacionin e nevojshëm e ka të rregullt. Sasia e naftës ishte porositur në një kompani shqiptare me sedi në Elbasan. Nuk e di nëse duhet të them edhe emrin e kompanisë, apo
për çështje hetimesh, po... Po, le të jemi korrekt me çështjen e hetimeve, Leonida. Atëherë, është ka patur destinacion Elbasanin, po më thuaj që dokumentacioni pretendohet nga pala e përfshirë që është i rregullt. Po çfarë ka shtyrë autoritetet që ta bllokojnë? Sepse është monitoruar që në portin e Kalamatës në Greqi, pra. Jo, këtu qëndron edhe problematika, pra pretendohet se është naftë e cila vjen nga Rusia, me të cilin aktualisht kemi embargo, që nuk lejohet as të marrin dhe as të japim, që prej fillimit të luftës mes Rusisë dhe Ukrainës. Pra që në këtë moment futet në lojë autoritetet e cilat nuk lejohen që futet në ambientet territorin shqiptar një anije e cila është e karkuar me naftë nga një shtetë prej të cilit, me të cilin ne kemi embargo. Tu ka njësër të shqipet e para, pa gjithë shka pretendohet të është naftë ruse, ka tajtë është sekonstruar dhe blokuar në brigjet e Shqipërisë, kjo anije me 22.500 tonë naftë. Dokumentacionet, si ku në dërëthash dhe parë, pretendohet që janë të rregullta. Nesër pritet të bëri në Durrës edhe avokati i kompanisë me president gjerman e administruar nga një shoqëri norvegjeze. Për të vërtetuar dhe për të nëse këto dokumentacione janë të sakta apo jo. Ania është ngarkuar me naftën e cila po vjen në drejtim të Shqipërisë në portin e Kalamatës, pra në portin e Kalamatës në Greqi, ka një anije tjetër cistern. Ky është një fenomen që është i lejushëm në një farë mënyre për të furnizuar qoftë me nga një anije në anije tjetër në portet respektive, apo qoftë edhe në detë hapur. Problemi që të rëndë se kemi të bëjmë me një anije që supozohet ose pretendohet se nafta vjen nga Rusia. E qartë, por të shoqëruarit, ata që janë shoqëruar në polici, çfarë kanë deklaruar, cilët janë pretendimet e tyre, çfarë thonë ato për itinerarin, pra që kanë ndjekur kjo anije, nëse si pas tyre nuk është naftë ruse, pra që t'jetë ngarkuar nga Rusia? Në fakt, është kapiteni i anijes, i cili është në ambjetet dhe komisariatit të policisë të Durrësit, duke dhe në shpjegime, pasi pjesa tjetër e kujpajit për 21 personash janë të blokuar në anijen e cilë ndodhët 6 milje ankoruar nga porti i Durrësit. Kanë deklaruar se natën e kemi marë në shtetin grek në portin e Kalamatës, nga një anije cila si pas e prorëve tanë, pra si pas kompanisë tonë, është gjithçka në rregull. Prandaj ne kemi ardhur konform ligjeve, pasi ne nuk jemi një automjet i vogël që mund të futet në territorin shqiptar. Ne jemi një anije cistern, një anije që ban më shumë se 22.500 tonë naftë, pra ne pretendojmë se kemi gjithçka në rregull, prandaj avokati do të vijë ditën e nesme sipas pretendimeve të kapitenit për të dhënë shpjegime të mëtejshme dhe për të vërtetuar se gjithçka është konform të gjithë legjislacionit detar. Po, Leonida, e nisëm në fakt me këtë pyetje, doja edhe ta hapja këtë lidhje tonë të drejtë për drejtë. Është një rast i përsëritur, thamë, pra nuk është hera e parë që blokohet një anije me naftë dyshuar si kontraband. Çfarë është bërë deri tani nga policia në djenin tënde? Ky është i disa të raste që autoritetet shqiptare kanë sekuestruar sasi të ndryshme karburanti, të cilat supozohet ose pretendohet nga autoritetet shqiptare të vinin në vendin tonë në formë kontrabande. Në muajin shtator të vitit të kaluar, në datën 13 shtator, një tjetër anije me 2200 tonë naftë u sekuestrua nga autoritetet shqiptare për pasi dyshoi se kishte që futën sasi kontrabande naftë në drejtim të vendit tonë. Por edhe rasti i më pashëm, kapiteni anijes dhe avokatët e kompanisë kishin pretendime se gjithçka ishte në rregull, ishin kontaktuar nga një kompani shqiptare për të sjellë natën, ashtu kishin bërë. Por në rastin e datës 13 shtator kishim të bënim me një anije libaneze, e cila ishte ngarkuar pikërisht në Libi. Asaj kohë kishte, Libia është një shtet që dihet tashmë që nuk është letemi me qeveri stabil dhe për të arsye nga koheshin sa një vënd dhe në vëndit tjetër kontrabanda nafta për të ardhur në Shqipëri. Pretendimet e Shqipëri, e palet shqiptare ishin se këta nga koheshin ose trektoni një naft me të cilën ne nuk ishë marveshje. E qartë, Leonida,
ne do të qëndrojmë, do të dëgjojmë sërish bashkë, të lutem mos u shkëput nga lidhja e drejtë për drejtë, sepse kemi dhe një çështje tjetër që do të diskutojmë bashkë për sa i përket qytetit të Durrësit. Pikërisht flasim tani për një zhvillim të fundit, një vendim të kuvendit të Shqipërisë lidhur me situatën e bllokimit të seancës plenare në datën 16 shkurt të këtij viti, ku deputetët caktuar të opozitës në mënyrë të përsëritur kanë penguar mbarvajtjen e seancës plenare dhe kanë zaptuar foltoren. Pikërisht në vijim të kësaj ngjarje, zonja Lindita Nikolla ka vendosur edhe në bazë edhe të nenit edhe të gjithë ligjeve apo regulores së kuvendit të Shqipërisë lidhur me këtë situatë të bllokimit, është vendosur që të paraqitet pra deputetët Edmond Spau, Elda Hoti, Sorina Koti, Oerd Lykbashi, Lindita Metaliaj dhe Gerta Bardeli kanë penguar zhvillimin normal të seancës plenare duke krijuar kaos në sallën e kuvendit edhe duke bllokuar foltoren që nga çelja e seancës plenare deri në përfundim të saj. Pikërisht kjo mbledhje e sekretariatit për procedurat do të vijoj votimet për etikën dhe vlerësimin dhe marrjen e masave të propozuara rreth saj. Ne do të diskutoj, do të shfaqim tjera informacione lidhur me kërkesën e Partisë Socialiste për të përjashtuar pra këta deputet, ndërkohë shkojmë edhe shohim të tjera zhvillime. Lidhemi sërisht me kolegun Leonida Musaj nga Durrësi, po flasim pra për çështjen e bllokimit të 22.500 ton naft kontraband e dyshuar se ka ardhur nga Rusia në vendin ton. Ania është bllokuar në polici, ndodhet kapiteni i saj, i cili po jep shpjegime. Megjithatë, Leonida, ka një tjetër ngjarje që vjen nga qyteti i Durrësit, një 44 vjeçar ka rënë në prangat e policisë pas një sherri që ka ndodhur në fshatin Shkafane. Dyshohet se ai ka dhunuar me shkop bejsbolli një person tjetër. Për çfarë bëhet fjalë? Atëherë është një ngjarje e banale, por shumë e rëndë, pasi mund të kishim edhe humbje jetë në këtë ngjarje, sepse 44 vjeçari i shtetas si Artan Paja, i cili është vënë prangat e policisë të tashmë, ka qelluar me mjete të forta një punojës të një karburanti në fshatin Shkafane të qytetit të Durrësit. Është një fshat në veri të qytetit, është një fshat larg qendrës së banuar, por shkaqet që çuan në këtë sherr mes këtyre dy personave ka qenë pikërisht mospagesa e karburantit e shtetasit Artan Paja në drejtim të shtetasit 46 vjeçar me iniciale KS. Ditën e djeshme, ai kishte shkuar për të furnizuar makinën me karburant në karburantin e fshatit. 46 vjeçari i ka kërkuar lekët që kishte furnizuar disa ditë më parë Artan Paja makinën e tij. Ky fundit i ka thënë se më futet 25 litra të tjera karburant dhe lekët do t'i sjellë, nuk ka planuar punojësi karburantit që t'i japin të ta punëzojnë sërish me naftë pa marë pagesën e më pashme. Këtu ka nisur i gjithë konflikti, ka nisur të konfliktor me njëri tjetërin fillimisht me debatën të ndërsjeta, më pas konflikti ka gjeneruar dhe në përdorimin e mjeteve të forta dhe 44 vjeçari ka përdorur një shkop bejsbolli duke të qelluar disa herë 46 vjeçarin duke lënë të plagosën në vend. 46 vjeçari është dërguar me shpejtësi në ambjetet e urgjencës së Spitalit Rajonar të Durrësit, ku ndodhet tashmë nën kujdesin e mjekëve jashtë rrezikut për jetën. Ngjarja mund të ishte më fatale, por fatmirësisht kanë qenë disa persona të tjerë të cilët kanë ndërhyrë dhe e kanë mbajtur 44 vjeçarin të mos e qëllonte më 46 vjeçarin. Po, Leonida, të falenderoj për të gjitha detajet, për të dyja ngjarjet kryesore që sot vinin nga qyteti i Durrësit, do dëgjojmë sërish në të tjera lidhje dhe edicione. Ndërkohë, nderuar shkues, shohim tani bash zhvillime të tjera. Shefki Bylykbashi nga fshati Zvez di Korçës, i cili vrau me çekiç djalin e tij, është lënë në burg nga gjykata. Në sallën e gjyqit ai në fakt është shfaqur në gjendje të rënduar psikologjike, ndërsa tha se ishte i penduar për krimin që kishte kryer. Ai deklaroi se ishte detyruar të vetëmbrojë pasi djali i tij 50 vjeçar po do ta hidhte atë në pus. I revoltuar dhe me kokën ulur mbi tavolinë, Shefki Bylykbashi, 77 vjeçari i cili vrau të birin Hamdi Bylykbashi për vetëmbrojtje, është lënë në burg nga gjykata. Në gjendje të rënduar psikologjike, i moshuari u kërkoi medjave që të mos filmohet në sallën e gjyqit,
Për këtë arsye, ai shihet teksa tenton të futet poshtë tavolinës, për rrjedhoi. Seanca u zhvillua më pas me dyert të mbyllura. Avokati mbrojtës Nevzat Tarelli u shpreh se viktima ka pasur varësi të theksuar nga alkooli dhe ditën e ngjarjes ka ushtruar dhunë ndaj prindërve të tij. Ka pasur varësi të theksuar viktima nga alkooli. Pretendohet që ushtruar shumë dhunë edhe në ditën e ngjarjes, jo vetëm fizike, po edhe verbale, edhe me një gjuhë fjalore shumë thyes dhe shumë përshtrues, por pretendohet që ka edhe një tentativë ta hedhë në pus. Natyrisht po, ai vetëm ka qarë në të seans. Ngjarja e rënë ndodhi në fshatin Zvez të Maliqit, fillimisht u raportua si aksidentale, ndërsa më pas mjekësia ligjore konfirmoi se 50 vjeçari Hamdi Bylykbashi ishte vrarë. Shefki Bylykbashi ka pranuar krimin e rëndë për para hetuesve, a i goditi me çekiç disa herë 50 vjeçarin, duke i shkaktuar vdekjen. Pasi u arrestua 77 vjeçari deklaroi se nuk ishte për qëllim të vriste të birin, por kohët e fundit i kishte humbur durimi, për shkak sa i shkonte vazhdimisht i dehur në shtëpi. Ngjarja ka tronditur banorët e zonës të cilët janë shprehur se babe bir nuk ishin problematik. Ndërsa tani do të flasim për këtë ngjarje të rëndë që është shënuar pikrisht në Korç, njëri jam dhe unë ka deklaruar përpara gjykatës babai i 50 vjeçarit, të cilin e ka goditur me çekiç disa herë në kokë derisa ai ka gjetur vdekjen. Lidhem tani me kolegun Roland Beqiraj nga Korça për të mësuar detajet e reja. Përshëndetje Roland, me këtë fjali njëri jam dhe unë është paraqitur ripenduar për para gjukatos për vrasjen e të birit. Cila ka qënë dinamika e kësa njarje? Ka qënë të pak të nësi shta edhe avokatit i ka qënë një rasti përsëritur, pra 50 vjeçari u shtron të dhunë biprindrit e ti në mënyrë të përsëritur. Ka qënë një dhunë sistematike brënda familjes. Edhe qëfar pritet tani të ndodhë për 77 vjeçarin i cili është lënë në burg? Nuk kam asnjë lloj dyshimi se vrasja e ndodhur dy ditë më parë në fshatin Zvez, ku babai ka vrarë djalin e tij, ka rezultat dhunën e vazhdueshme, permanente të herpasershme. Edhe prokuroria, pas marrjes së gjitha dëshmive, ka arritur në një konkluzion që 50 vjeçari u shtron të dhunë mbi. Atëherë, Leonida... Roland, ndjes. Provojmë edhe një herë lidhjen, duke qenë se zëri jot në studio më vjen i përsëritur, po flasim pra me Roland Beqiraj nga Korça lidhur me ngjarjen e rëndë që ka ndodhur aty gjatë fundjavës, ku babai 77 vjeçar ka goditur disa herë me çekiç në kokë të birin derisa ai ka gjetur vdekjen. Për para gjukatës a i është faqur i penduar në gjëndje të rënduar psikologjike dhe mes të tjerave edhe ka dëshmuar se i biri ishte gati që ta hithe në pus. Një ngjarje kjo si pas avokatit e përsëritur pra një, letë themi një dhunë sistematike blonda kësaj familjeje. Lidhem edhe njërë me Roland Beqiraj nga Korça. Roland, të lutem, edhe njërë më trego cila ka qënë dinamika e kësaj ngjarjeje dhe si ka ardhur në këtë pike ekstreme. Përshëndetje edhe një herë, shpresojmë të jemi mirë në këtë lidhje. Prokuroria nuk ka më as edhe një dyshim pasi mbasi ka plotësuar marrjen e dëshmive, kemi të bëjmë me një dhunë brenda familjes pasi 50 vjeçari. Si rezultati një depresioni të pakuruar, shprehet prokuroria tashmë në plotësimin e dosjes saj dhe në varësi të plot ndaj alkoolit, ushtronte në mënyrë permanente dhe të vazhdueshme dhunë ndaj dy prindërve të moshuar pasi vetëm ata jetonte. Kjo ka sjell edhe atë që më pas përfundovi në një krim brenda familjes. Babai 77 vjeçar e ka goditur atë me çekan disa herë në kokë duke i shkaktuar vdekjen pasi nuk mund të duronte më dhunën ekstreme. Avokati u shpreh se të gjitha këto kanë ndodhur në një ditë, por të paktën që prej kohës kur 50 vjeçari Hamdi Bylykbashi është kthyer nga Franca pas divorcit dhe ka jetuar me prindrit e tij. Kjo ishte për sa vite bëhet fjalë kjo bashkëjetesë me prindrit e tij? Jo, disa muaj, pra, dakord, po. 4 muaj të fundit, po? Që ai pas divorcit me bashkëshorten e dytë, me cilin ka dhe tre vajza,
është rikthyer në të jetoj me prindrit, pasi nuk donte të jetonte më në Francë, ku ai kishte punuar si emigrant. Këtu ai i filloi të konsumonte edhe alkool, ndërkohë që shenjat e tij depresionit, edhe nga dëshmitë ne morëm me bashkëfratarët, fëmijët, ishin të dukshme, por siç ndodh rëndom në shoqërinë tonë, ky depresion nuk vlerësohet, nuk kurohet. Edhe prokuroria pikërisht pasi i bëri një analizë gjithë dëshmive që kanë mbledhur për këtë ngjarje, ndodhi përpara këtij konkluzioni. 50 vjeçari vuante nga një depresion i lëm pas dore, i stimuluar në mënyrë që të bëj agresiv dhe nga përdorimi i tepërt i alkoolit. Mirë po, për familjen, kjo figuroi që të ishte fatale, pasi si rezultati dhunës që ai ushtronte ndaj dy prindërve të tij të moshuar, kemi pikërisht ngjarjen kriminale që na ndodhi ditën e shtunë, ku 77 vjeçari, duke u shprehur se nuk mund ta duroja dot më dhunën, dhe pikërisht në momentet e vetëmbrojtjes, pasi 50 vjeçari u kthye i dehur nga klubi i fshatit ku pinte me dy shokët e tij dhe kishte dashur ta hidhte baban e tij në pus, ai rrëmbeu çekani dhe goditi disa herë në kokë. Pra, këto ishin rrethanat që sollën hansore, por që janë thelbësore që sollën krimin familje në Bylykbashi në fshatin Zvez. Tashmë ai është lënë në burg nga gjykata, kur pritet të merret vendimi përsa i përket kësaj situate? Dhe çfarë rrezikon ai? Sa është vendimi që rrezikon? Sa vite dhe a ka rrethana lehtësuese që mund ta ulin këtë vendim nisur nga situata? Tashmë hetimi nuk besoj se ka shumë kohë për të marrë, pas do të fillojnë seancat gjyqësore në hetimin gjyqësor, do të merren edhe një herë të gjitha dëshmitarët, qoftë nga akuza, qoftë nga ana e mbrojtjes, por aman duhet të saksojmë një, në rasën mbi të e vazhdon të qëndrojë e njëjta akuzë, pra e krimit në familje, kodi penal shqiptar shprehet në mënyrë taksative, burg i përjetshëm. Në rast se gjatë hetimit gjyqësor nga gjyqtarët do të kemi që ndryshim të akuzës, qoftë ashtu si thot mbrojtja, te kalimi kushteve të vetëmbrojtjes apo vrasjes në rrethana të vetëmbrojtjes, po vrasje në rrethana ndryshuese si rezultati të rënditjes së rënd psikike, do kemi përsëri një dënim më të lehtë, jo burg përjetshëm, por që varion mbi 15 vjet. Kështu që mosha edhe 77 vjeçare mund të merret si një rrethan lehtësuese, por që burgu është i pashmangshëm për 77 vjeçarin, po. Vjeçar. Roland, unë të falenderoj për detajet, falenderoj që ishe me mua, do të dëgjojmë përsëri bashkë, mbyllim këtu lidhjen me Roland Beqirajn, kolegun nga Korça, pra për ngjarjen e rëndë që është shënuar aty gjatë fundjavës, ndërsa do të shkojmë tani në qytetin e Vlorës, ku gjykata atje ka lënë në masën detyrim paraqitje Eli Donçelën, i cili është arrestuar pak ditë më parë nga policia e Vlorës, pasi është kapur me mallra kontraband si pesticide, ilaçe e të tjera, por detajet do t'i sjell kolegu Elton Nika. Elton, përshëndetje. Jemi drejt për drejt me Eltonin nga Vlora. Elton, flasim pikërisht për këtë situatë, për çfarë bëhet fjalë, çfarë mallra është kontraband? Përveç pesticideve, ilaçeve dhe çfarë parashikon kodi penal lidhur me... Eliton Çela është arrestuar pak ditë më parë në portin e Vlorës, ndërsa hynte nga Italia në territorin e Republikës së Shqipërisë, është arrestuar me ilaçe kontraband, pesticide, por edhe mallra të tjerë, si qenë shampanjë apo verë, të cilat tentonte të tifuste me mjetin që drejtonte nga Italia në drejtim të Shqipërisë. Pas kontrollit të ushtruar në portin e Vlorës nga policia, është bërë në ato momente edhe arrestimi dhe shoqërimi i tij në policinë e Vlorës, ndërsa janë sekuestruar të gjitha mallrat, një pjesë të cilave janë mallrat të ndaluara siç janë pesticidet apo edhe ilaçet që nuk lejohen të hyjnë në territorin e Shqipërisë, ndërkohë që një pjesë e mallrave të tjera ishin pa faturën për kace të blerjes. Ndërkohë që ditën e sotme 32 vjeçari ka dalë në masën e sigurisë në gjykatën e shkallës së parë në Vlorë, në cilën është vendosur detyrim paraqitje për 32 vjeçarin Eliton Çela. Kujtojmë që ai është një emër i njohur, pasi pak më parë edhe në portin e Durrësit është kapur me një shumë të konsiderueshme me lekësh, ndërsa një tentativë të kontrabande në pas e ka detuar pra edhe pak ditë më parë nëpërmjet pikës së kalimit të kufirit nga porti i Vlorës. Është dhënë masa sigurisë detyrim paraqitje për 32 vjeçarin, duke parashtruar edhe faktin që ai do të vijojë të mbetet nën hetim,
referuar momentit apo hyrjes në teritorin e Shqipërisë me mallra kontraband, ku i ka siguruar ato apo dhe për çfarë qëllimi do të përdoreshin këto mallra kontraband ose ku do të shkonin. Gjithsesi ka që një masë kërkuar ndoshta me letruar edhe nga falambrojtëse referuar faktit që ndoshta 30 vjeçari nuk paraqitet rrezikshmëri. Lidhemi po, jemi me Eltonin. Po Elton. Ndoshta 32 vjeçari nuk paraqitet rrezikshmëri siç ka kërkuar edhe falambrojtëse, është marr vendimin pas dhe pikërisht gjykata e shkallës së parë në Vlorë e ka dhënë masën e sigurisë të arrest detyrim paraqitje. E dëgjojmë zërin e Eltonit, e kemi Eltonin. Atëherë, Elton, kjo ka qënë situata lidhur me arrestimin, pra, por e lidon qelën lidhur me mallrat kontraband, po një tjetër ngjarje është shënuar sot në qytetin e Vlorës, edhe në kuadër të aksionit tashmë të nisur, përsa i përket ndalimit të ndërtimeve, pa leje janë arrestuar tre persona, apo jo, dhe qëfar di më shumë rreth kësa ngjarje, di dërtani që pronari është në kërkim, po? Pronari është në kërkim, i firmës që kërënda punime aty, ndërsa tre persona të tjerë janë arrestuar nga policia e Vlorës, vetë fjalë për ndërtim në zonë në ujtë ftohtë në qytetin e Vlorës, punimet cilat ishin pezulluar më parë nga organet kompetente, ndërkohë që pas një kontrolli të kryer edhe nga policia, ka rezultuar se aty punimet vijonin. Pikërisht nga aksat e fundit, pra nga plutë e Vlorës, është bërë me njerë ndalimi i punimeve, janë arrestuar tre persona cilët gjendeshin në brendësit të objektit, nështë të shpallu në kërkime dhe pronari. Normalisht është një vendim i më pashëm për mos lejimin e punimeve në këto objekt, nërsa aktualisht të pakët nga jo të shfarësue ishte duke punua kryesisht për fasadën e pallatit, për dhe objekt punime të tjera cilat kryeshin në brendësi të objektit 4-4 në lagjen ujë ftohtë në qytetin e Vlorës. Pa dyshim, pezullim punimeve ka qenë kohë më parë, ishte në proces hetimi për punime që kryeshin në këto objekt 4-4, ndaj edhe ato ishin. Po pse ishin pezulluar punimet, pse ishin pezulluar, pse ishte ky urdhër? Po? Të pak nga burimet të policisë, ende jo në rrugë zyrtare, kemi të bëjmë ndoshta me burime që kanë dalë jashtë vizë parashikuar, apo jashtë vendit parashikuar, dhe ndoshta mund kemi edhe kanë të kaluar hapsirën cilën ishte lejuar parashikuar. Vimi punimeve. Flasit mund këto nga burimet të policisë, janë hetime të cilat në momentin kërë pezulluar, momentin e parë kërë pezulluar punimet, ishin hetime që vijonin, ndërsa sot ka rezultuar që ato punime nuk ishin ndërprerë, ndaj edhe sot u bëdhe arestimi i tre personave dhe i tjetër që shpallu në kërkim. Po, Elton, unë të falenderoj për të dyja ngjarje që ti përcolle. Falenderit juve. Drejt për drejt uroj punë të mbarë dhe do dëgjojmë përsëri bashkë, ndërkohë policia e Shkodrës ka vënë në pranga 4 persona të cilët shpërndanin doza kanabisi në qytet. Prej kohë është në fakt ata ishin vënë në vëzhgim nga ana e policisë, ata janë ndaluar për kontroll dhe në automjetin me të cilin lëviznin janë gjetur një sasi lëndë të dyshuar narkotike kanabis sativa e cila u sekuestrua në cilësin e provës materiale. Në banesën e njërit prej të arrestuarve, policia ka gjetur një tjetër sasi lëndë të dyshuar narkotike kanabis sativa, një sasi farash të dyshuara narkotike kanabis sativa, një armë zjarri pistolet, një armë gjau edhe dy fishek në fole, një sasi municioni luftarak edhe një shko baseball, i gjithashtu të cilat janë sekuestruar në cilësin e provës materiale së bashku me 5 aparate celular. Me një zhvillim të fundit nga qyteti, nga Kuçova, ku vion operacioni policor i koduar lojtari për goditjen e aktiviteteve të paligjshme, pra të lojrave të fatit, bëhet tani e ditur se një person kështë përshtatur lokalin e ti për organizimin e lojrave të ndryshme të fatit edhe fshitë të ardhurat e përfituara nga ky aktivitet, kështu në rjedhim është vënë në pranga një 23 vjeçar dhe janë sekuestruar një tavolin pokeri,
Qipsa, letra bigjozi, një aparat celular, tableta dhe një makinet të cilat përdoreshin për të luajtur lojra të paligjshme. Ja pra ku janë dhe në pamje që po shohim bashkë këto vona në dispozicion nga ana e policisë, është sekuestruar gjithashtu dhe një shumë parash që dyshohet se është përfituar pikërisht nga këto lojra, ndërsa specialistët e seksionit për hetimin dhe krimeve të komisariatit të policisë Kurçov, bazuar edhe në informacionet e siguruara, kanë organizuar edhe finalizuar këtë operacion policor të koduar lojtari. Është vënë në pranga pra, shtetasi me inicialet RT 23 vjeç banues në fshatin Perondi në Kuqov. Ndërkohë materialet janë referuar prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Berat për veprime të mëteshme. Shkëputemi vetëm për një hapësirë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë me tjera zhvillime të aktualitetit. Rikthehemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë, do të shohim bashkë të tjera zhvillime nga aktualiteti. Shqipëria ka kaluar pikun e infektimeve me grip. Konfirmimi vjen nga Instituti i Shëndetit Publik bashkë me numrin e të prekurve. Epidemiologja Rovina Daja thotë se ka rënë edhe agresiviteti i këtij virusi. Admirësirë situata paraqitet edhe më e lehtë, numri rasteve apo numri personave që paraqiten në spital ose pranë qendrave shëndetësore dhe mjekut të familjes është ulur goxha ndjeshëm në dy javët e fundit. Nuk kemi javën ja më parë kishim 14 miraste që janë paraqitur me grip, me të dyshuar për grip, ndërkohë që në javën e fundit është ulur akoma edhe më tepër. Trendi ka filluar që të bjerë dhe besohet deri nga mesi apo fundi marsit numri rasteve do të ulet shumë. Paraqitur më tepër raste në moshat pediatrike, ndoshta sepse dhe ata janë në një pjesë të tyre të pavaksinuar, ndërsa moshat që janë mbi 60 vjeç kanë një vaksinim goxha të lartë ndaj gripit. Agresiviteti tani ka rënë, siç ka rënë dhe numri i rasteve, dhe fatmirësisht nuk kemi pasur raste vdekjesh, ndoshta edhe për vetë faktin që personat që kanë qenë të riskuar, një pjesë më e madhe e tyre janë vaksinuar, grupet e risku dhe kjo ka ndikuar që të mos kemi raste vdekje nga gripi. Shojmë të tjera zhvillime tani nga Shkodra, do të shkojmë në Shkodër, aty ku banorët e Dukagjinit në fakt ditën e sotme kanë protestuar duke kërkuar ndërtimin e rrugës. Bëhet fjalë për 54 kilometra rrugë, e cila do të lidhte 34 fshatra të kësaj zone me Shkodrën. Përpara bashkisë së Shkodrës, edhe përpara prefekturës, është zhvilluar një protest. Për detajet do të na i sjell drejt për së drejti kolegu Simon Shkreli, me të cilin lidhem tani. Simon, përshëndetje. Përshëndetje, Kostana. Çfarë ka ndodhur konkretisht edhe cila është kjo situatë? Janë 54 kilometra që sipas banorëve janë shumë të rëndësishëm për të lidhur 34 fshatra me qytetin e Shkodrës. Ç'është vërteta kemi të bëjmë me vetë faktin se mungesa një rrugë që lidh gjithë këto fshatra, pasuar edhe me mungesën e infrastrukturës tjetër për përcjellës, siç mund të jenë shkollat, qendra shëndetësore, apo edhe shërbimet tjera për këto banor, ka bërë që këto banor dalin, këto zona dalin nga dalë të boshatisen dhe pjesa me male e banorve të zona Dukagjinit të vinë dhe tjetojnë në Shkodrë dhe periferit e Shkodrës, por jo vetëm në Shkodrë, por edhe në vendet tjera. Ndërkohë që kërkesat e tyre kanë qenë të një pasnjëshme gjatë viteve ndryshme, janë shtuar sidomos pas aksidentit me 10 të vdekur në mars të vitit 2007 në vendin e quajtur Karmakirit, ku humbën jetën 10 persona si shkak i daljes nga rruga të një furgoni që po transportonte 13 pasagerët, nga cilët vetëm 3 kanë arritur që të shpëtojnë. Është një rrugë, themi kështu, që është përshkon pjesën më të madhe të luginës së Kirit, pastaj lidh gjitha qendrat administrative të zonës së Dukagjinit, Pultin, Shoshin dhe Shalën. Do të jetë zhvillim të jashtëzakonshëm kësaj rruge, do ta bënte më afër me qytetin e Shkodrës dhe me zonat tjera, por do të jetë edhe një hovë tjetër zhvillimit qoftë të turizmit, të bujqësisë apo edhe të blegtorisë së kësaj zone. Ndaj kërkesat e banorëve vijnë pikrisht në këtë moment, duke qenë se premtimet janë bërë të një pasnjëshme që do të ndërtohet kjo rrugë. Ka pasur edhe reagime qoftë nga pushteti vendor në lidhje me këtë, po ka pasur edhe një reagim edhe nga ana e deputetit
zoti Benet Beci, i cili është solidarizuar me kërkesën e këtyre banorëve të zonës Dukagjinit. Nga viti 85, në vitin 85 ka ndodhur një aksident me 28 të vdekur, në vitin 2007 aksidentit tjetër me 10 të vdekur, ndërkohë që nga vitet në vit në aksidente sporadike ka pasur edhe viktimat tjerë të plagosur për shkak të aksidenteve që numrojnë mbi 100 viktima që nga viti 70 që është ndërtuar kjo rrugë. Shohim bashkë, ndërko që ti Simoni duke raportuar, po shohim bashkë pamje të filmuara nga ajri pikërisht për rrugën që ti po përshkrua, një rrugë që edhe si pas banorve, përveç faktit që nuk i lidh dot ata me qytetin e Shkodrës, ja ku shohim bashkë këto pamje, kjo është rruga për të cilën protestohej sot për para bashkisë edhe prefekturës së Shkodrës, një rrugë që përveç se nuk arrin që t'ju jap aksesin me qytetin e Shkodrës, është edhe një rrugë e cila është bërshkas për aksidente. Prej vitesh kërkohet ndërtimi i kësaj rruge. Simon, ti ke marrë edhe disa deklarata nga banorët, unë të ftoj të qëndrosh në linjë që të vazhdojmë bashkë këtë diskutim, por të ndjekim njëherë çfarë konkretisht të thonë ata vetë. Janë rëzua njërës, e kanë derë gjakun aty. Manena, mas janë banjo rrugë, nuk ka qosh e këthes, që s'ka nga i lapidarë. Edhe 100 veta, 70 veta kanë ra me i herë, pa logarit tjere, janë bërë plot 100 e sa veta, rrëth 200 veta është që janë plagos edhe janë dëmto, kanë dek. Pra ndaj, ajo rrugë ka vlerën e malë, hemës më i kënja, që ajo bërë rrugë, më falë, a bërë rrugë e vdekjes ajo, që otë rrugë e vdekjes, nuk ka rrugë ajdu ka gjinit, ajo rrugë e vdekjes. Të shumë rëndësishme, po të shëfsh është një pjesë e malë e teritorit në harë që është komplet e paralizume për i kësa rrugë. Edhe janë bukuri natyrore të jashtë zakonshme, të cilat sot po kërkohen me domos nga turizmi. Edhe plus zona tjetër është ka një potencial të jashtë zakonshëm punësimi për gjithë këta banorë që nëtu, pra kanë nga një pjesë toke ose shpje që do rikëthejnë atë jala është, ka për të kanë edhe një bumë ekonomik për krejtë zonën edhe për krejtë veriu. Ideja është që këto 54 km të shtohen edhe 20 km tjera që të lidhet Shkodra me Gjakovën. Përmes Vuksanaj, Shal, Lek Bibaj. Kanë ndek rrëth 100 persona në atë rrugë, aksidente shumë, për 90 dhe mas 90. Edhe besoj se është rruga ma fështirë në Shqipni, ma e rrezikshme, por është edhe një nga zonat më të bukra, ma atraktive, me resurset jashtëzakonshme, me bukurinë natyrore, me histori, me etnografi, pra që është mëkat e madh, shkumje e madhe, jo vetëm për vendasit, por edhe për vetë Shkodrën dhe për Shqipërinë që të lehet në harres. Do të kërkojmë edhe sqarime rreth këtyre projekteve, pra do na tjena do në transparencë dhe përsa e dakon edhe investimeve dhe vizibilitetet dhe pse kjo rrugë, me gjithë se ka pas disa projekte, nuk është realizuar. Kemi ndjekur këshu bashkë një pjesë të deklaratave të banorve të zonën së Dukagjinit, të cilët kanë protestuar pra sot për para bashkisë dhe prefekturës së Shkodrës. Simon Shkreli është në lidhje të drejt për drejt nga Shkodra. Simon, një nga banorët thoshtë është një nga rrugët më të rrezikshme, por edhe më të bukura të Shqipërisë. Ai pretendon të paktën, sipas informacioneve që mund të ketë ai, që deri tani në këto 30-40 vite kanë vdekur rreth 100 persona në këtë rrugë. Po në zonën e Dimrit, kur bie dëbor që është një zonë malore, ajo bëhet e pakalueshme fare apo jo? Bëhet e pakalueshme pikrisht për faktin se ka shkarje dherash. Po. Ka urteqe në disa zona dhe kryesisht në zonën e Malit të Shoshit, që është pjesa më lartë, ka një blokim. Ndërkohë që paktën sipas ekspertëve apo edhe personave cilët me kohë janë marrë për hartimin një projekti në lidhje me rrugën e Dukagjinit, ka pas nga ata cilët e kanë kundërshtuar dhe ndërtimin e rrugës së thethit, pra që të bëj lidhjen bogë qaftore thet, për shkak se në qoftë se do të ndërtohej fillimisht rruga Prekal. Simon, do të më duhet të ndërpres lidhjen për të shkuar me një zhvillim të fundit, me një breaking news, të falenderoj për detajet, sigla.
Shojmë në këtë pamje kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj që mbrëmjen e kaluar ka inspektuar punimet pas Bankës së Shqipërisë, një zonë e cila është në rikonstruktim. Ndjekim bashkë. Dhe secila linje ka aty, se ne kemi ca ke piaca, ca ke banka. Dhe sa herë që ndalon një autobus kryon trafik. Momentin që kemi gjithë mbledhur aty pra, siç do bëjmë për terminalet e ndaja, do bëjmë edhe për unazh dhe vol vetëm një vend. Pra ta futen këtë xhepi aty. Aty bëhet shkëmbimi mes linjave dhe pastaj vazhdon linja e rregull. Na bëhet guxha mirë. Si te rrugë e Saraqve, si te Gjobelushi, si tani ndodhe me urmazën e vogël, dhe jemi duke kompletuar këtë asfaltim, shtresë komplet këtë asfaltit, sistemin të urave të bardha, jemi në fazën përfundimtare, sot dhe nesër mendoj që e mbyllim, janë rreth 2700 m2 asfalt. Është evidente që në një qytet i cili ka jetë gjatë gjithë ditës, jo vetëm i qytetarët të Tiranës, por ata që vinë nga rrethet, për të marrë shërbime, shtohet jashtëzakonisht trafiku. Kështu që zgjidhja që kemi vendosur, ashtu si betonierët i kemi kaluar që të punojnë natën, ashtu si mjetet e rënda i kemi kaluar të punojnë natën, ashtu dhe një pjesë e madhe punëve të bashkisë bëhen vetëm natën. Kjo do thotë që pjesa më e madhe e asfaltimeve dhe sinjalistikës bëhet gjatë natës. Ndaj qytetarët do na mirë kuptojnë, ne shfrytëzojmë nga ora 8 e darkës deri në orën 8 të mëngjesit, sa s'ka filluar trafiku i pikut që njerëzit shkojnë punë dhe fëmijët shkojnë në shkolla për të bërë të gjithë sisteminet. Momentalisht jemi duke punuar në të gjithë unazën e vogël. Unaza e vogël është jashtëzakonisht e rëndësishme sepse që të lirojë sheshi Skënderbej, pra si një hapësirë pedonale dhe gjithë zona administrative e Tiranës qendrore, ne pasi prishëm ndërtesën e vjetër të Insigut, kemi bërë funksionale unazën e vogël. Tani unaza e vogël ka një trafik të jashtëzakonshëm. Edhe për faktin që mbaruan disa nga ndërtimet dhe ndërtesat ikonike të Tiranës, edhe për faktin që gjatë ditës ka një fluks të jashtëzakonshëm, sidomos përreth ministrive, tani shtohet puna te KQZ-ja, tani është jo vetëm kisha ortodokse katolike, presim të hapet dhe xhamia e madhe Tiranës, kjo do thotë që unaza e vogël do të koncentrojë një pjesë madhe të aktiviteteve si administrative dhe qeveritare, ashtu dhe fetare, kulturore dhe turistike. Kjo që unaza e vogël do të ketë gjitha një tapetri, do të vazhdojmë edhe me sinjalistikën. Ndërkohë duat njoftoj për një vendim të ri që kemi marrë bashkë me OSHE-n, tek pjesa që kemi mbas teatrit të operas dhe baletit, ne do të kemi një terminal ose një pikë shkëmbimi të autobusëve urban. Pra, nëse në Lundër edhe në kthesën e Kamzës ne do të kemi një pikë shkëmbimi, pra terminalin për autobusët që vinë nga rrethet, autobusët e Tiranës që kryqëzohen në qendër do ta kenë pikën tek një terminal, le të themi urban, mbas teatrit të operas dhe baletit tek gjithë ajo lulishtje që është aty. Pra, ajo që do të ndodhi është që do të kemi një koncentrim të gjithë stacioneve të autobusëve që i kemi kryesisht tek zona e pjacës dhe tek zona e Bankës së Shqipërisë, do të koncentrohen aty. Kështu që pavarësisht nga cila linjë vjen, nëse do shkëmbesh në një linjë tjetër në Tiranën qendrore, do përqendrohemi vetëm në një pikë të ndrimit të autobusëve dhe jo siç e kemi gjatë gjithë unazës vogël. Sigurisht kemi respekt jashtëzakonshëm për autobusët dhe për pasagerët, sepse në fakt po të ishin ata me makinë do kishte edhe më shumë trafik. Kështu që ndryshimi i parë do vitë kunaza e vogël ku do koncentrohemi në një pikë ku do ndrojmë autobusët. Ndryshimi tjetër do vinë në tre linja, që është linja Kombinat Kino Studio, është unaza klasike, është edhe linja tjetër e Tiranës së Re. Këto tre linja do të kalojnë duke filluar nga verë në atë sistem që quhet Bus Rapid Transit, BRT, pra lëvizje tranzit e shpejt me autobus. Kjo do thotë që do të përshtaten linjat dhe kursit e tyre ekskluzivisht të pandërprera, siç kemi bërë disa kursi biçikletash të pandërprera për autobusët. Është diçka që ndodh edhe në lindje, ndodh edhe në perëndim, ndodh edhe në Kinë në Japoni, ndodh edhe në Chicago dhe në Mexico City. Pra, është një zgjedhje që qytetet kanë zgjedhur, kanë vendosur, sidomos qytetet si Tirana që rriten me një shpejtësi të jashtëzakonshme, që linjat e autobusit kanë një dedikim të pandërprer. Çfarë do ndodhi me këto tre linja? Me këto tre linja ne do shkojmë nga 54 minuta për ciklin e një linje në rreth 20 minuta, pra më shumë se sa përgjysmim i kohës që merë linja, do të shkojmë në një kapacitet për pasagjerët të jashtëzakonshëm, do të shkojmë nga 9000 pasagjerë që këto linja mbajnë për një orë në 23000 pasagjerë, pra mbi 2 herë rritje e kapacitetit pasagjerëve, do të shkojmë gjithashtu dhe në një shpejtësi më të madhe. Nga 9.5 km do shkojmë në 20 km në orë. Kjo do thotë që për të shkuar nga një stacion në tjetër do duhet më pak kohë. Cikli do bëhet më shpejt, do të ketë një volumetri më të madhe të pasagjerëve, duke qenë se do të shkojmë nga autobuzët
le themi 12 metrosh, në autobuzet 24 metrosh që do t'jen me dopio artikulacion, pra dopio fizharmonik, dhe praktikisht kanë gjatësinë e një trami, por janë me goma dhe nuk janë me shina në një qytet që kaq mund të përballoj. Sigurisht, teksa do futemi në Bashkimin Evropian dhe do kemi më shumë mundësi për të subvencionuar transportin publik, do shkojmë në sisteme të tjera. Po për momentin me kolegët e Gizit dhe të KFV-s, kjo është zgjidhja më oportune për Tiranë. Kështu që do të kemi ndryshim në Unaz në vogël, ku të gjitha stacionet do grumbullohen në një, mbas operas do jetë më lehtë për pasagjerët, më lehtë edhe për automjetet, se do kemi stacione kudo që do bllokojnë trafikun. Dhe ajo që është më e rëndësishme, tre linjat, që janë linjat që kanë 70% volumit pasagjerëve në Tiranë, do të kalojnë në linja me tranzit shpejt. Kjo do thotë që do bëhet më shpejt lëvizja, do të bëhet me më pak minuta i gjithë cikli i këtyre autobusëve dhe sigurisht do transportohen më shumë pasagjerë në më pak kohë. Kështu që për sot me krah leta dhe punë mbar, po ky është një shpjegim për të kuptuar që kjo është vetëm një copë vogël e një plani shumë të madh të tranzitit në Tiranë. Tu kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ të Shqipëria Live. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen. Përpara se të ndajmë, më lejoni t'ju kujtoj që të vizitoni faqen tonë zyrtare të internetit abcnews.al, ku në kohë reale mund të informoheni për të gjitha zhvillimet nga vendi, rajoni dhe bota. E po ashtu ju ftoj të ndiqni transmetimet tona të drejtë për drejta edhe në radion ABC në valët 105 FM. Faleminderit për vëmendjen. Bashmirëpafshim.